Alarmi, po afron gripi më i frikshëm në 50 vitet e fundit. Ekspertët japin alarmin për afrimin e një gripi të frikshëm australian, që do të jetë më i tmerrshëm që kemi hasur në 50 vite, dhe për të cilin spitalet kanë filluar që tani përgatitjen e tyre. Profesori, ekspert i shëndetit publik tek Universiteti Nottingham Trent tregon për Daily Express, kjo është epidemia më e rëndë e gripit që nga epidemia e vitit 1968, që nisi në Hong Kong dhe shkaktoi vdekjen e më shumë se 1 milion njerëzve në gjithë botën. Ai parlajmëroi për një grip të pashmangshëm që do të përhapet nëpër botë. Bazuar në eksperiencën time në shëndetin publik, mendoj se zyrtarët australian duhet të marrin masa të menjëhershme, ka thënë ai. Britania gjithashtu duhet të bashkëpunojë me autoritetet lokale dhe shërbimet e shëndetit lokal për të siguruar që ka vende në spital. Duhet të jemi të përgatitur, vigjilent dhe fleksibël.